السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفران دريم أتا ما دريم بيتين ديم لفالك قيم صلوات دا سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم يدرغيم ديكوش من دونسة من برفندين من رمضانت برفندين اكتيفيتيتت برفندين أذوريمي برفندين ويبات أميرة يو كدال كوكو هلا كمي بون نسي مسلمان سيدموس رنية إسلامة تريد دتريات duhet që kjo Ramazan të shërben si një moment i akumulimit të energjisë, energjisë së diturisë, energjisë së adhurimeve, energjisë së veprave të mira, energjisë së lidhjeve farefisnore, dhe këtë energji të shëndronë një forcë aktive për muaj që vinë në vijim. Islami është top tema në gjitha mediat botnore, gazetet e shkruara, në muhabetet e në vendeve të ndryshme dhe ne si rini islame ne si aktivist të kësaj feje duhet vazhdojmë me projektet e ardhme duhet nisim iniciativat të reja duhet punojmë me shokët e tonë shokët e tona kolegët e tonë, kolegët tona kudo që jemi të vazhdojmë që të japim shembull e një muslimanit të mirë një muslimanit besimtar të devotshëm një muslimanit nxënës të shkëlqyeshëm një muslimonit zanadgji të zëllshëm, një muslimonit punëtor i palofshëm, një muslimonit të ndershëm dhe të moralshëm. Muslimonit dhe muslimones, pa dyshim. Nëse na kështu punojmë dhe të rëgëjmë ftyrën e shëndosh, e sak të islamit, dhe mundohemi që të të rëgëjmë deformimet dhe devijimet që ja bëjnë islamit disa ignorant nga muslimanët dhe dashakqit për jo muslimanëve, atëre do të arrim sukses që kjo islam dhe kjo fe depërton në mendjet dhe zemrat e njerëzve, ashtu sikur është edhe duke depërtu. Dhe për këtë shkak mos mendo se me Ramazan duhet ta mbyllim këtë kapitull, duhet të mbyllim aktivitetet, duhet të përfundojmë angazhimet tona. Jo, mas Ramazanit duhet ta shtojmë elanin e aktiviteteve, të ulemi, të bëjmë projekte, programe pune, angazhime, aktivitete, të cilat do të jenë në shërbim të fitimit të kënaqësisë së Allahut fillimisht, pastaj në shërbim të popullit ton, që të jemi të dobishëm për gjithë këtë vend ku jetojmë, konform asaj që na porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thotë, "Khairukum anfa'ukum linnas", më i miri për ju është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Dhe padyshim se dobia më e madhe që mund t'i ofrojmë njerëzimit është që të mundsojmë aty të kuptojnë nevojën për besimin në Allah dhe të jetojnë konform porosive dhe mësimeve të Allahut. Pra ta gjenë lumëturin këtë botë dhe shpëtimin në ahiret. Allahu në bof të këtil, në ndihmof në këtë rrugë dhe vazhdofshmi punën e kheri dhe të mirave, sa të jemi gjallë, Zotë i shpëvlevë dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.